Në këtë mësim do të silet një shembu ku zbatohen njurit për tre kanëshin këndrejt. Jepet piramida me bazë katrorin A, B, C, D me brinjë 8. Brinjit ansori janë të barabarta me 10. Si rjedhim kulmi projektojt në qendrën e bazës O, që është pikë e diagonaleve. O A, O B, O C dhe O D janë të barabarta. Njësojmë OB që do të jetë sa gjysma e diagonalis BD. Në trekan dëshin këndrejt, ABD zbatojmë teore mëne Pitagoras për diagonalin BD, nga ku OB barabart me 4 rënjë 2. Njësojmë lartësin KO në trekan që në këndrejt, OKB zbatohet teorema e Pitagorës, sepse njohim hipotenuzën KB barabart me 10 dhe katetin OB barabart me 4 rënje dyshit. Lartësia barabart me 2 rënje 7 mbëdhjetës. Kandi OBK paracet kandi ndërmjet brinjës ansore dhe planit të bazës. OB projekcioni brinjës ansore KB për ta njësuar, punojmë sërish në tre këndshin O, K, B, K, në drejt. Kandin O, B, K, shënoj me alfa. Sinusi nësi këndit alfa, e barabart me katetin për balë K, O, për hipotenuzën K, B. Zëvencojmë rënjë 7 mbëdhjet për mbi 5. Vlera e sinusit e bënd të njërë vlerën e këndit nga tabela. Për të njësuar këndin e faqes sanësore, për shembu KBC, me planin e bazës, marim më mes të brinjës BC. Këm ma pingule me BC sepse 3 kënd që kë KBC është dy brinjë njëshëm. O ma pingule me BC sepse dhe 3 kënd që OBC është dy brinjë njëshëm kanë di o ma ka i shënuar me beta para që e të kanë di faqe sansore dhe planit të bazës e piramidës. O ma barabart me A përmi 2 barabart me 4. Në tre kanë o ma ka, tangenti kanë di beta barabart me katetin për KO përmi katetin e anëshkruar o ma. Zëvendësojmë, tangenti i kandit beta barabart me rënjën e 17 përmbi 2.